Mashallah, Qabja e vekume në dizajnin e ri. Flamuri i Kosovës dhe Medinja. Mashallah dhe kjo. O gjo, këto ditë është afër viti i ri. Njerëzit po na urojnë. A m'ja uru edhe na ajo? Ju që sa vjetë, unë 40 vjetë punë i bona, që tërë pyetje s'kam pasë këto ditë, para vitit ri. A m'ja uru, a mos m'ja uru, a çka viti ri? Viti ri është të shkijet, të nas është. Viti ri e festojnë krishterët, bota krishtere, edhe pse nuk është ajo festë krishtere. Ajo është festë pagane e trilluar, e krijuar, dhe ka kaluar tash prej kësaj festës pagane ka kaluar në biznes botnor, i tërë globi harxhon, Kina prodhon. Dhe hec lek, materializëm i fort, edhe ti del e uroj ato bombicat, si ju thojnë shqip aty në... Fishekzjarre. Ha? Fishekzjarre. Fishekzjarre, del e uroj atje globit vit e vi, Dubai në burgjin e ma të madhe ven, anë knena. E, s'ka nevoj ma këtë hoxhallarët e keni pyet, e mu mos më pyet një hiq për këtë punë, se nuk është festa jote, festa jote. Festa jone e pa, e pa ata të ndëgjova, e fokusove e, Medina. Medina, Kosova, edhe zemrën midis. Mashallah. Mashallah, inshallah teala, kretë shkoni në Medine, ju përshëndes juve, mos më qilni të lashe tash mu, a me përshënde, a me festu vitin e ri, a jo. Për para na që kemi festu vitin e ri, le të dëgjoj të gjithë shqiptarët e ta kuptojnë këta, unë po foli prej moshës që kam, para 50 vjetëve, para 50 vjetëve, shkijet neve na thëshin, s'dishim na çka është fjala viti i ri, për na thëshin ata, srećna nova godina. A kuptuat? E kalofshi mirë, pra natën e mirë.